Ma zbor, me thonë të drejtën, një shëndrim kas të gjatë të një kryeministri të vendit tonë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe mos realizimin asë një takimi të nivellit të lartë, është gjëja më vogël, më pakta që e isha dëshiru edhe për kundështarën të politikë. Sepse në fund ditës, largimi prej agjendës, ose spostimi prej agjendës, nga qeveria Shtetet Bashkuara të Amerikës. Çështën tonë është një dëm shumë i madh ose është dëm më i madh që ne mund ta imagjinojmë që mund t'i bëjë vendi tonë. Prandaj është pa shembull, është një dëmtim shumë i madh për neve që kryeministri ynë qëndron më shumë se 2 javë dhe në një vizitë zyrtare, jo private, dhe nuk arrim në një nivel të tillë. Ne kuptojmë rolin tonë, nuk është Kosova ajo që duhet jetë në shpinë e bardhë për me zgjidhur problemet globale. Nuk është Kosova ajo që jep orientim zgjidhjeve të krizave që janë duke ndodhur nëpër botë, por prezenca jonë në shtëpinë e bardhë, prezenca jonë në Departamentin e Shtetit Amerikan, takimet e tilla tregojnë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qeveria Shtetet e Bashkuara të Amerikës vazhdon me pas vëmendjet dhe përkushtimin e duhur për vendin tonë. Pra, mos pritja e kryeministrit në nivellet e tilla, si që ka ndodhë gjdo herë, në pofuje si gjdo vit, nga gjithë kryeministrat, presidentet para prak, është një dëmë i mëllë, ose dëmë i mëllë që mund të imaginoj një që mund të na, që mund të vje, pra, pikrisht, në fuqizimin e agjendës tonë, në të kontare, si